A të mejti pak syni? Keq me thënë drejta. Po të Vazhdojmë dëshmu që duhet heqësh qerpikët. Greta, Nuk ka për të sistemuar ai pa e hequr qerpikët. Oj Greta, ti dush mu shtre, zemër, nuk bërë me nejtë kështu, dush me pushu synin me shtre. E di. E shtre jo pak, rri shtre, që shto pushoj pak, le të funksionon i Po, mbaj të laqa. mbyllur, edhe pusho pak. Po më vjen një natë sa erdhe direkt. S'ka lidhje, shtre jo, shtre jo Ti pushon më nga shumë, mu. më shumë ta mundosh, më vështirë do E e di. kesh. E di, po jam tipi që nuk rri dot, unë edhe me temperaturë tim, unë do çohem, do bëj punë të shtëpisë, do bëj këtë, do bëj... Nuk më rri dot me një vend shtri, se di, e kam shumë... Ërra, bëdërra. Hej, Kjo është Selina. kush ë? Mirë. Kush është, s'po e Unë jam di. Selini, Kush? Di me e? Selin the Queen. Kush është ajo si s'po e njofim? Pyte Kristin edhe Mirin. Kingjin me pyta? Hajde se po vjen Kingin, A është është e zju din. Kristi? O, Kristi. Mirëmëngjesi. Mirë mëngjesi, Miri. E vure mikrofonin. E kam vendosur se po mbaj me dorë që të flas me ju. Çfarë po bëni? E vure mikrofonin dhe. Si u gdhit? Pa ja ashtu. Me dhimbje mesi. Me dhimbje mesi. Pa. Po me dhimbje truri apo jo? Truri ka ik. Truri ka ik. Truri s'është fare. U zgjua Kristi? Ja, më të fletës. Okej, super, do bëj problem të vllai madh. Qa është? Si është pjesa tjetër e gërrupit? Mirë duket? Mirë duken, fletën. Po kam flet. Mirë i gërhiste njëri. Ja, ja, E qetësi. shyqyr. Qetësi po na dhem trupi se dyshek me ujë. Po pse vërtet është ja? Ë? Është janë vërtet? Po, po. O, sa mirë, super. Dyshek me ujë, deshrash në një moment shumë. Si në varg. S'ke pas e mësu dop jo. Si ishte ajo, kur varka të futoj, duhet notin të mësosh. Apo si ishte edhe mu të